Mit piese jete steve Ich hab schi prej telefoni Po spomoj me pshi prej zemre Prej dashlit se ka dje Veç mesaje dash ka dhe Se miliona fjall të mira I ka vrala të mira A ke zemër me mdagu A ke zemër me fol me mu E dashti me madhe shmu A ke zemër me mdagu A ke zemër me fol me mu E dashti Fjalla kuje Me mungojnë edhe grigje Edhe pse i kam shevlage Nuk po muj me i pshedhimje Prej dashtis që më ta dje Veç mesajë ta shkate Se miliona fjallë të mira I ka vrallë në të mira A ki zemër me fol me mu E dashti me madhe shmu A ki zemër me mdaku A ki zemër me fol me mu E dashti me madhe shmu Miloma shikus të emisionit Këshia Shumë mirë se ardhët edhe në një emision të ri të emisionit tonë edhe të juajin Faleminderit shumë publiku që sonte i kemi prezent Janë Fatoni Qeramik bashkë me mjeshtrin më të mirë në Kosovë Halimin do atërkitje për veti E falenderojmë edhe këngëtarin tonë të mrekullueshëm që sonte Enka Skaor bashkë me grupin e tij special Ilber Osmani do atërkitje sigurisht e fuqishme për ta Si dhe gjithmoni falenderojmë ata që mësojnë realizim një këtë emisioni janë sponsorët tonë, është një sponsor i ri i juni, Dakon Invest që pëndërton kullat binjoke në Ferizaj që titulluën Bossy Towers. Për ndryshe, Dakon Invest e ka themeluar pronorin Azmi Viqa që një herit është edhe pronor i firmës Avre Aubruch në Gjermani. Dakon Invest me këtë investim bravo rëz në Ferizaj është i veçant për shumë arsye. Njërë ndër arsye janë kullat më të larta në qytetin e Ferizajit. Të gjitha kotët posedojnë pumpa termike, posedojnë sistem thithës në gjithë kotët e ndërtimit dhe banimit, si dhe posedojnë sistemin e mbeturinjave për gjitha kotët. Ka dhe shumë veçori tjera, ka zyren e konferencave, ka hapsira të mjaftushme të parkingit, për edhe hapsira të gjelbruara. Dakon Invest është investimi më i madh që po bëhet në Kosovë dhe besoj se ja vlen sepse po mbahet prej një pronori i cili ka qenë shumë i suksesshëm në Gjermani dhe nuk po vjen krejt rastisht, por po vjen me investu diçka të rëndësishme në vendin tonë. Bossy Towers do të gjitje për këtë kompleks afarisë banesor shumë i mirë. Do të Pra aty shkojmë të sponsori jun i përjafshëm është Sinalco që prodhohet në vrell të Istogut tek miku im Gani Dresha do të gjitje sigurisht edhe për to. Fatoni Qeramik që sonte i kemë edhe prezant pronorin me qeramikat më të mira në Dardani të Ferizajit, si dhe është orgesi metal dyrë të jashtme për rëburën tua i gjenit të orgesit. Do të gjitje sigurisht edhe për to. Sonte nuk do të flasmi për fejen sepse i kemë lodhë, po thojmë publikun a keni lodhë, nuk do të flasmi as për politikën, por do të flasmi për humorin. Por me diskutu lidhe mbi humorin në Kosovë dhe në Shqipëri, unë të kam përzgjedhur një aktor që është ndër më të mirë në Kosovë dhe në Shqipëri. Ndoshta është më i miri. Është aktori i cili po besoj të gjithë ju e njihni, është djali i Charlie Chaplinit shqiptar, Zef Dedës, me neve sonte është aktori juni i madh, Julian Deda e ftoi me dorë të gjithë. Po zgjidhni, po jemi më. Po fola në ardhmë. A bëj fol publikut më rën? Po përshëndet si kaloni nga jeni mirë. Po do kështu për dorë po tutesh bikovitit. Sa drejt si jeni? Urdhë. Po tutesh bikovitit më fol për dorë? Po i fola pra do më shumë të ndonë. Po dhe, hajt. Po të hash këmbë të ndonë. Me dorë të kitë.
Vazhdojmë për para sieni, përshëndetje sieni. Përshëndetje si ka lutaj një mirë, përshëndetje. Do të gjitë për ju. Të jap dorën edhe ty. Ha, bëni me. Vetë edhe për zyti, jo. Vetë për zyti, ju lutem. Do të gjitë për aktorin tonë të ballë. Tash djali. Mirë se gjeta Sadrik. Faleminderit shumë që erdhe. Gëzuar vit i marr. Gëzuar edhe ty po na pishë burr. Inshallah tash i kët vit me mend tjerë, ha, mos rritu të bosh urrën lehtë poshtë si e ke bë gjithmonë. Në borr, po këndoni kur gazbor. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit që ftoni. Sa un po tu asë? Tash i ka shpesh ka marrë ti. Tu urinuarën po, ha? Po të pash. Nigjë ka shpesh. Ka shpesh të dakën? Kam shpesh ka marrë. Çish të dak? Kush mor? Kush? Ti, pa ti po më mot shumë tutzë me të pa ti të urinu. S'ka, është pa më. Faleminderit që vjen. Po thosha, ka shpesh ka marr se i bit një herë tjetër do vi ta prezantoj un. Po. Hajde i ftum ti. Bën. Bën, bën. Tashë në prezantim aktor i madh edhe më i njohur në Kosovën, Shqipëri edhe më i miri, patyshem edhe djali i Zevdidës. Çfarë është aptini shqiptar? Po. A është e vërtet? Apo rrejnë e se më? Tashti, atë pjesën më i njohur, më i miri, më kështu, të më takon mu me e thonë, po ti falenderi shumë që e thu. Unë jam përpjek me punu mirë këto 20 vitet e fundit. Për megi? Po, jam përpjek, të shqipë okay. Se për spektatorje e dinat për mabet, po, por që jam djali i Zevdet, si që abri shqiptar, kjo po është e vërtet. Bravo, sigurisht. Po, e disha që kime dollë humores, se babo në humores, po nonën e ki shumë serioze, në ashtë ta përshëtë, po mirë është me politikë. E ke gabim? Se? Nonën e ka ma qeshëm se babë. A, dhe me thonë, ketë mija ka ndollë humores. Po, pandaj. Baba ka kenë, si me thonë, autoritetin në shpi, po thona, mama ka kenë ma e lirëshme. Për ndryshë e kështu të ka bësish fatin një jetë, se ke ditë ku me të ziglu fatin. Po, në përgjësi, shiko, fatin e bën vetë njerë ju. Po ti e humores, dhe të bësish fatin. E kërkon, po edhe na bësish, Po puna është kur kërcet fatin deri duhet me kanë në shtëpi. Edhe kur ka kërcit kam kanë në shtëpi. Po po, a? Po. E po mirë. Çe rri kisha po në shtëpi. Rri kështu ka shtëpia në tim. Rri, rri. Po më gjom se i ki punë se na i kemi ondrat e pse? Ja, s'flej. Pa ski ondrat moja ti, dushmenet shumë të vjet. Jo, po ka ondra që shifën me sy hap sa ti. Për shembull? Po ka ondra me lek, ondrat me lek janë ondra me sy hap. Bën vaki dhe s'dalin ne. Emrin e ki shumë interesant. Juliana Poshën, çka e ki? Juliana Pashën e kam kolege. Po të si Juliana. Se artiste. Dërë të kiti e për Julin. E kinit mirë burë ty të rrugë, minerë, furat. Barceleta të dhëtë Kosovës dhe Shqipëris. Ja aktori vetëm që ti kopë ty, minerë. Po të mi kopë, më është përndryshë. Se... Po ja, me po mi e thonë tjerën Shqipëni, po afendime burë, te që kanë kufi nuk i kishët. Ja, pse, ja, pse, nuk pranojnë, a? Po pranojnë, po nuk i kishët. A i e ra me në një këtu ti? Jo, jo, jo. Po ti veç ke thonë, do më thonë, musafiri mirë dë... Do ndru. Do ndru. Kështu të hinë e marat, po thash. Po, kështu të hinë, po nuk të eci. Pse? Po se gabimin e kishe bëti. E kishe bëni aktor, po. Për gjithë ata që përna shofin të ashti, Sadria kishte përgatit një kamra të fshetë për mu, por kishte gjithë një policë që unë e njofë të sh... Sa i bjen? 2008 sa i bjen? Po, 2008, po. Që i bjen sa? 10 vjet, 14-15 vjet. 15 vjet gati, që e Simoni. Kishte gjithë Simonin dhe... Mi po Simoni ta kishte thonë ty që mos më fut mu se mjef. Druga të bëndë gjep, ju? Jo, drogën ta lash te makina po. E po mi. Ju edhe ju shkon, përsta ishte nga drogë. E din, po mus para më shkon. Ju. Si jo. Se mbjen në Romë, mbjen në Romë. Po këthemi te emri, apet, shumë emri interesant, dime. Serios emri, Julian, do më thonë korek, korek dita. Po, Jul, shiko, unë... Juli i bje korek, apo? Korek. Po, nuk është për këtes, ma ka vu, baba ma ka vu emri. Ma ka vun si pas një aktori që ja kishte qef dikur, një Jul Brynner, ka ka një aktor anglez me sa dion, po i kishte syt, kështë si puna jeme, dhe kur kam lidhën me këto sy, edhe aje kishte qef, e kështë ma vun një Jul. Mi po kur ka shku me regjistru në gjenet civile, se ne dikur ka një kohët komunizme, edhe i thana ta qash kërë jeme një huj, më vla. Ndroje, edhe, jo, me në rusë po, ndroje, tha, po ishte një Julian, po e bë Julian. Julian, po. Që mas mu duke e mërë shumë i huj, se Jul, atje ishte shumë problem. Po, i ki sytë e kaltër shumë interesant, me dëmonë. A është e vërtit që kam bo dashuri në offer detit, prendin kur kanë linë ty? Jo, më... Sytë si detit, dhe. 15 kaq kanë bo dashni, kur pasërën, po. Po, më nëmë pasë robi, 15 kaq. 15 kaq, po, nuk e di. Unë kam gjo nga gjyshi, edhe pak nga fisi i gjyshes nga baba. Ose dy prindit si kam asnjëri me këto sy, vllajin se kam. Po ndryshe kështu je. Edhe fëmijët e mi si morë, kështu që. Ka kafeja je katolik, a? Katolik. Po, me nanë me babë. Po se komuniqet, domethënë edhe pse je katolik me porët synetis ke blikër.
Po, po, me këtë synet vetëm nëse kam bërë synet i shok, se unë vetë s'ja kam rrie asaj ditë akoma. Alo. E pse, për unë tash me fitu leka? Jo, po e ruj, së është e jemi, më po, pse me hek? A, po, tash me speru për lek, se këtu të na kur t'jesim pa lek, po unë synet, e di që jesi njerës. E pse hedhin lek, e? Po, po, qështë, jo. Ti e vesh një fustan këto, apë den vind të shojë njerës. Po, bërë sa lek hedhin, Sadri, se me po me hedhin bi 3-4 milion euro, po e presim edhe na, së është problem, po. Në rojt. Ja, në rojt, jo, po, po. Sa t'kan hedhin ty, Sadri? Po, ko që mirë? Sa? Një bicikletë pa ta blenë, Niko. Një bicikletë, a. Paka? E pas ke prej për kur gjosem. Shumë paka. Për paka, prej për i bicikletë. Sa është e vërtet, Jolni, me shqiptore e ko kryte furt edhe kryte ngrim? Më kanë thonë që shqiptore edhe si domos Shqipërisë e kanë kryte ngrim edhe verës. Në shkuptim kryte ngrim, se nuk e... Ngrim të fort, burë. Të fort. Kry fort, po. Ta shi jena pak popull kry fort, në thonë drejta, edhe jena popull pak mos besus. Përshka, shqiptarët janë i vetëmi popull në planet, që qa do që ti thush, thot, hama, ha, bën be. Ja, ma, ja, nuk beson me të parën, nuk du të mi bo be, me i thonë për kryt nonës, për kryt babës, me ropë shpije nga i herë, kupton, du të mi apërmen tonë, ton, me zonë be që me të besu. Ne jena pak popull skeptik këtë drejtim, edhe ndoshta vjen edhe prej historisë tonë, se kena he keq, prandaj, si kena besu gjithmonë të parë që në ka ardhë. Një pyetje me spec, a bon? Me patëllxhan. Me spec, thash. Po, se me spec edhe në jo pyetje djegës, a? Sa është kila speca në Shqipëri? Se di, nuk e di me taman, se i bën gruja ato hargjet, nuk është se merë më. Dhe thash bazi pyetje me spec, a di? Noshta, po, noshta. A do me ta thonë një shpim kotë? Po, po, po. 1300 lek vjetra, se vjetrat... Pse një me e keni ju qëto, vjetrat nuk egzistojnë? E di që se egzistojnë, ashe vërtet, kjo ke drejti, po unë ashoja mësu. Po këtë jam suçi do. Unë them 1300 lekë vëlla, tash është 130 lekë në fakt. Po do të ishte 90200 burr. Dash më bë milionesh kanë Shqipëri, i them 10 euro, 13 milionë 400 mijë të vjetra. 10 euro është 12000 lekë më burr. Të vjetra. Unë nëse do me jetu, unë shpesh e kam thonë këtë, nëse do me jetu si prinç shkon në Shqipëri, sepse gjithë banesa ju thonë pallate, edhe bosh milionesh shumë lehtë burr. 300 euro mi kthy, bosh milioner. Apartament. Pallate, vjen ke pallati. Pallati është i madh. Pallati është i gjithë, apartamenti është vetëm shtëpia jote. Po pallati thonë burr, unë di. Po pallati thonë, a pallati të burr, po si thu pallati ti? Ndërtesë. Ndërtesë pallat, po mirë. Mirë, po. Mo. Ke një politik në primaret e Tiranës? Po. Pse mendove që ka bu ballajgore ky Erion Velia po të çef edhe ti pak aqysh? Jo, e para e provova për si thosh kam vite që kontriboj te Partia Demokratike. E di. Edhe jam antar i Këshillit Kombëtar të saj etj etj dhe sigurisht ju bashkova edhe foltorës të doktorit me njëherë sa po filloj rrugtimin e saj edhe mendoj që me angazhum politik nuk është turp, është bila është mirë sidomos ne që kene pak audiencë dhe njërës që dëgjohemi atë ka dëmtu jo në këto në karirë? Nuk besoj, nështë ka mendimet ndryshme, ka mendimet që më ka dëmtu po unë nuk besoj se më ka dëmtu sepse nuk është se diga, politika është një gjë e bukur në thelb. Politikën e kanë prish njerëzit. Pra, nëse ti fut në politikë lloj-lloj imoralësh, lloj-lloj kriminalësh, lloj-lloj, domethënë e merr kriminalin i vesh kollar edhe e fut në parlament, atë këtu prishet çështja. Edhe teatri më qen, nëse ai është i paaft prishet. Po nuk është se teatri në thelb i keq, apo politika. Politikën e kanë bën njerëzit që sa çdosh më e bë. Ama, drejt tashti, ama duke kontribuar në politikë, unë tjetri që janë të realizum profesionet e veta, kanë bëj karrierë, edin nuk presin nga politika për me punu, për me marrët e rogën, por kanë kratë, punojnë me kratë e veta, janë talentu me tjerë. Që se politika është plot me këto njerës, atërë unë mendoj që edhe politika është më bukur, është më, më eficiente. A fituve? Ju? Jo, nuk fituve. Kush fitoi për? Fitoi Belind Kalliçi. Belind Kalliçi për kryetar të? Jo për kryetar, për kandidat. Po dhe kandidat për kryetar të Tiranës, të Bashkisë Tiranës. Bashkisë Tiranës. Cilat janë të mitat e Erion Veliesit, ku po shpeshherë mirësh me tona për Facebook? Erion Velia është komplet si qenia, është një emet e madhe, e kupton, sepse unë e kam si thosh e kam luftuar në thojza, po them mediatikisht edhe politikisht. Fenomenet e tij negative, za ato se ke luftuar. Po, sepse unë mendoj që formati i Erion Velis është një format që duhet zhduk një herë e përgjithmonë nga politika, që është formati i lëpirjes, formati mashtrimit, i me demek bëmjes e... Se lëpirjes përthu i frikuat e Edi Rama shumë, a? Jo, së shqishtë vetëm të Edi Rama. A i ka një mënyrë të sielje me gjitha ta që i për të cilët a i ka interes
për t'i gjvat ato që do mi gjvat. Në këtë sens e kam. Mm. Dhe mendoj se ky format duhet, po ky është një element, sa i ka disa element. Po mendoj se ky format duhet ikë një herë mirë nga politika jon. Dvin njerëzit të thashë dhe vjen të aftë, njerëzit që e kanë shtyllë kurrizore, njerëzit që nuk të pyesin ty përpara se më thoni mendim, nuk friksohen para se më thon mendimin e vet dhe nuk friksohen para se më bë projektin e vet Allah. Po shpeshherë në raport, në raport me nevojat që ka. Po shpeshherë ju lekë kam bosur, unë kam shumë mik, doktor Sali Berishën, besoj e din këtë gjë. Po e di. Edhe ka qenë shumë herë domthonë intervistë me mua. Thojnë a është e vërtetë që Sali Berisha mund të jetë e ardhmja e Shqipërisë, duke ditë edhe mushën e tij. Shiko, Sali Berisha është një politikan, po them një i klasit botërorës, diskutohet. Absolutisht, është një qenie politike, një qenie e zgjuar politike. Është gjeni në fushën në jo vetëm politike. Jo, e flasim për politikë, tash se ai si mjek e si kështu. Është erudit, po. Po, por në politikë është një, për mua është rast studimi, ai njeri që do të futet në politikë duhet ta takoj një herë, flasim me të edhe të marrim experience nga ai. Është domethënë nga një herë është edhe çuditshme se si vjen, se si e bën publikun për vete, se si ai e merr situatën dhe e përkthen. Dhe mos harrojmë edhe një gjë, gjatë gjithë viteve të opozitës, është personi që ka bë opozitë më shumë, po ta mbledh gjithë Partinë Demokratike bashkë, s'ka bë opozitë sa ky. Me një Facebook. I tërheq nga politika, i tërheq nga, po them nga partia, kuptimin, nga aktiviteti partiak, por me një Facebook, duke qenë thjesht një deputet, ka bër opozitë. Pse? Sepse në qenia e tij është komplet e dedikuar ndaj interesit e para interesit kombëtar edhe interesit publikut. Pra ku i dhem, ku i djeg publikut, ai është aty. Merr një ankesë e jep, thot mendimin e tij, kërkon. Qoftë për çështje kombëtare apo jo, ai jena këtu. Për Kosovën e tjera. Diskutohet pra kontributi i tij për shkak të Kosovës konkretisht është kontribut i paçmuar. Ja zakonjo. Prandaj edhe për më të respektuar kam lënë kravatën e Kaltersont. Ke bë shumë mirë që kjo. PD, dortogitje për Julin. Po atë ka shku në Armendja për shkak me organizimin e Big Brother me politikan për shkak. Për shkak çfarë po ndodh në Big Brother? Ne kemi një Big Brother me politikan, është parlamenti çdo të ardhë të hanë e ke plot atje. Prime time. Po prime time, me bëmi majt kamrat edhe në përdhoma tjera, kush e di çfarë bëjmë, se shohim vetëm atë në pjesën. Kush e kish fituar me pasti? E mira është politikant me shumë më i pas sa më pak nëpër ekrane, e kupton, sepse nuk është, shiko, detyra politikane s'është me dalë në televizor shumë, është me punu. Është me shku në parlament, me prodhu ligje, me shku në bashki, me prodhu vende pune, mirëqenje etj etj. Me menaxhu pra një sektor që rrit mirëqenjen time të ndën e tjetrit. Nuk është kjo detyra politikanit me dalë televizor atje me bëu si palaçë. Po vështirë se kshu i na mësu me i panë, se kemi vite që i shohim dalin atje. Po çfarë mendon domethënë për marrin fëmijët në kraj, ke pa marrin fëmijë atje dalin si Erion Velie që merr fëmijët dalin. Po këto janë ta në pedopolitika që unë për shkak si kam qef. Unë jam vetë njëri ekranit. Dhe nëse një ditë do më jepet mundësia që të jem diku që për të menaxhuar një sektor apo diçka të tillë apo për të shërbyer popullit tim, ndryshe do bëj një jo një ndarje, po do bëj një shkputje nga ekrani, se çka kuptimi ka? Unë ekran jam. Më kupton logjikën. Pa politikani ka të tjera detyra. Po për Big Brother çka mendon konkretisht për këtë për Big Brotherin ton? Po dhe. Unë mendoj që Big Brother është një spektakël shumë i mirë. Po. Big Brother si format edhe mënyra se si Top Channel e organizon spektakël i shumë i mirë. Konkretisht për Big Brother që po zhvillohet tash, un kam, po them, ato si thosh rezervat e mia për nivelin e diskutimit. Ftesa do ka bë? Ftesa më është bër nga Arbana, cilën e falenderoj dhe e kam falendëruar edhe vetë personalisht. Do më ndërprej ul. Çka mendon se është janë kurështor publiku i Shqipërisë po edhe i Kosovës? Pse ju? Çfarë mendon për Luizin konkretisht? A është i smur ajo? Se ti je një edhe më herët. Si shiko, unë se këtu është e rond. Si jemi këtu për të komentuar? Absolutisht, po. Tashi aty brenda, sa deri un kam hyrë në shpinën e Big Brotherit në 2008-ën. Vetëm bashkë me Gentin, me Zenelen, kemi hyrë një 6 orë, po them, 7 orë diçka aty. Hym për një, bëm një numër, një sketch atje, kishim për të promovuar diçka. Edhe pastaj hoqëm ato rrobat e skeqe dhe nejtëm me banorët asaj kohë. Që nuk ishin VIP, pra ishin. Po. Edhe nuk e ke idenë se çfarë presioni është atje brenda. 7 orë kam ndaj dhe nuk di, domethënë me zor prita me dal. Atje brenda psikofizika jote mund të bëj gjithçka.
nuk ti se din se ç'a mund bësh më. As ti si Sabri, as unë. Po. Domethënë, atje del nga vetja, hyn brenda vet, del prap. Pse komo si që s'është, e ka thonë. Jo, në kuptimin që atje qenia njerëzore mund bëj gjithçka për ta fituar lojë, për të qenë protagonist, për të kriju grupet e veta, pra tash unë nuk e di se ç'a ka pas me Luizi kur e ka bërë këtë lojë, a loja apo jo, s'u mund të jetë vërtet, por nuk e di. Dhe akoma jena akoma publiku është i dyzum, a është e vërtetë apo s'është vërtet? Por çon si ka kjo? Rëndsi ka që eksperimenti pra apo formati i mbyllur në 4 muaj me të njëjtit njerëz. E kupton, me buxhet një herë të reduktuar apo jo, me urdhra, kujdes te pra keca rregulla etj. Qenia jote është mund të bëj gjithçka. Ajo në një farë si laborator, Jol. Si laborator i futur. Është shkanis e para. Po të? Ma mirë mja lonë laborator, jo Big Brother. Po ashtu është. Po. Thodhe ma herët, e kemë edhe një aktur, super aktur është, prej Kosovës është Miki Jamelli i tje. A i që dori blof ty. Po, është kolegi ju, një pesaj e një në gjithë publiko, është me neve sonta Simon Tanushi, e ftojnë me doa trukitje. Simoni hyri me dy gishtë. Doa trukitje për Simoni ma shumë, e se e meritonë. Simoni hyri me dy gishtë. Simoni e meritonë, që është rëndë. Simoni e meritonë. Bëja ditin dhe në fund. I zgaste minuta se po pagu një YouTube jam akshëm. Se arruva, hajde Simon. Dhe në erë për zyqit i zgaste minuta. Hajde po. A i mirë, si. Do të gjitje për Simoni. I thash ma herët, Simoni. Simon, mirë ma mirë se jelë dhe falim diri shumë që jelë. Falim jelë se vajuve. I thash edhe ma herët, Simoni, i thash, ju lutem për gjitja sa ma e gjotë se YouTube jas po pagu na vetë shkur. Po. Mundësisht të përgjigjesh. Tu menon komerciale, çfarë prishet të produktit? Tu menon komerciale prishin. I thash, domethënë kur fillon Simoni mu përgjigj na po reatona. Sa ka 8 minuta e ke me jo, ne kishte i thon Simonit se kam jam shef nuk na dur, thash, pse s'pe merr radarin me punu privat a vetë. Se unë drejt do polici është me pos një radar privat këtu pse e det. Po për çfarë duhet? Për çfarë duhet ajo Simon? Radari privat. Mi marr lekt mi shun shtëpi. A mi çush. Me punu privat më burr pjesë të katërt shtetit, pas katërt. Ne kemi policinë, kemi ngjënia kritike shumë Julin se nuk e di. Njësoj si na mos kimë se gjënë kritika gjithanë. Na kena thuja se gjënë lufte, kena Mitrovic të veri tani. Ah po, në sens. Edhe rrin pa hunger, edhe rrin pa pi, edhe rroga të vogla, edhe tona zezat, edhe na i ofendojmë ka cilmi na qytetarët. Po, domoshta thua gjyti mua, hajde gëzuar. Gëzuar. Do të kitë edhe një herë për dy aktorët. Simon Tanushi, ja bona pyetje në Julit, po ta bëj edhe ty. Domthon ti ndoshta me porecionin e tij, s'ka ndodhur me blinë sa. Sa drejun jam të kthyer me zgat, jo me shkurtu. Me shumë me zgat, kisha zgat. Mja mor diku tjetër. Bravo Simon. Me shkurtu se kam plane. Domthon si nuk je? Ja, nuk s'ka shanse. Nuk je, ja ti me punë. Familjarisht jeta të kënaqshëm me këto dimensione. A është e vërtetë? Unë është mi vetë shpis. Që merren numrin thirrë shpis. Do deklaroj tani me flutra që thoi thirrë shtëpis. Përndryshe Simon Tanushi është bashkërt i Jaldëzit, flutra Goshit. Aktor do të vitë për flutra. Ai do të deklaroj në intervistat vetë ka thonë që ti nuk je romantik shumë, as po lexon romana, çka problem? Jo, e ka pas fjalën për hormone, jo romane. Aha, se romantik. Unë nuk jam ka hormona, shumë jam ka vitrinat. Ma ka vitrinat. Po. Edhe do të deklaroj ta interesant, tha është i shkëlqyshëm Simoni Nutër, ne ka shkëlqyshëm shtrat. Në të nësjetës dhe ishta më të veqë shikë. Munësh me vërtetu dhe ti, a do me të vërtetu? Nuk. Maskele. Në ti i gjakuë si nuk besuë. Po, na gjakuëvartë kur nuk shesim pushë për para, pa ja po fitimin për mas. Bravo. Kur. Do të gjitë e për, po. Interesant, te ju kush është Gjiro Kastritu? Simon, që është një birë? Ka met, jo, është Sinalko, është tip i langi moldës në bazë dhe të gjasav. Po, pësis në, kë që ka, jo, kjo është moldi kjo. Jo, jo, është dardë. A dardë është ta? Po, ti që e keti? Ne kam, unë e kam gjatë, gjatë, unë e. Më ka thonë që Simoni, kër akon i vugil, akon i malë me trup. A është e vërtet? Pak ma i vugil. Pak ma i vugil se i malë me trup. Se jam konë shumë i malë. A e konë problem, qështë jetë ashtë? I përplast, të ishim të në herë. Në çfarë aspekti përplas? Jam mërzot, po më karo dytë herë prej Novosel në Gjakovë, prej Gjakovë në Prishtinë, apo tu përplas aty, edhe unë e kam pas shtytjen pi familjes, nuk kam shtyt tonë herë familja, unë ligj me fytyrë. Çi shpeshon tash në Prishtinë? Se tash ke dalë përfundimisht Prishtinë, i vendos. Atë kanë dhënë me u, sinqerisht, atë kanë dhënë me u Prishtinë. Po, 100 herë. Sa thonë marrë? Ti thua që shpeshon, unë me durë. Unë sinqert se thotë të më kanë përgjigjet. Me durë, a? I kpat tash. Ti thua pak më herët që me vetë gruan burr. Tash të qitë e piljues. Kam të folë për dimenzione.
Ja, thashtë që shpeqem Prishtin, jo këtë. A, në Prishtin, miro, knashëm. Mir banesa, so ndërtesa, so kire, so drita. Se shtu, gruja s'pët bën punë të në me dura. Po, som qëtë me kalzu. Se unë në vjen pashar, unë e kalzoj drejt. Për dy që si bën të anun që është edhe Bobin i qikës. Më mërse e shetë qika në televizor. Se mërve, zbesoj që e kuptan. A, ja. Se kuptan në mburin të unë? Sa ma ka TikTok jo është ajo. Ma ka, bashkë TikTok e shpërndojnë të unë? Ishala, ja. Se? Këpote. Po ti ti më jese deri vonë jam la me shikën. Shumë shumë deklarata tani më intereson ti ka thonë se mundi ti ti thua që i ke pa po, shumë. Je fola se ai tu fol mo. Po. Sinqerisht fola shase, shkat moj pazar. Ja, po folesh kështu në xhami kështu. Po qyshë. Po po për çdo për çdo të premte me Hasanin shkoj me falim xhomat. Për shembull tash Hasani se patat me ordha dha ish në umër. Kesh të shku, kesh të shku në umër me ta, po nuk po ta mundsi, po kesh me do punë do sa ne ka Prishtinë. Sinqerisht ta kesh shku Simon me. Po umër pse jo. Edhe fol. Në Vatikan jam qenë 2-3 herë pse mos më shkuo edhe në. Çka mendon për të deklaruar ta kena poshtë një prift ortodoks që ka thonë muslimanët janë më të mirë se jo katolikë se folën, domethënë 5 herë në ditë na formi vetëm një herë. Çka mendon për atë deklaratë atë? A mendon ti se për çfarë folën, apo për çfarë janë më të mirë? Po janë më të mirë muslimanët domethënë se katolikë se ata folën 5 herë në ditë, ju folën vetëm një herë në javë çka në kish. Unë 6 herë falën, ato nuk na më mirë. Po çka mendon për? A jem na më të mirë se jo? Jo, shumë mirë, ja dy parti na të mirë na shkëlqejm. Tu bë dritina pa shozot. Cila, cila u mantrand, cila fej? Tash po më. Mantrand? Po. Ja, Islami është mantrand. Feja Islami është është në mod. Çfarë Juli, mos u vazhdo, vazhdo po Juli. Ja. Se kemi 20 minuta edhe ky shpesh herë ka thonë jo kështu e ku. Edhe unë sa herë 8 sekond, 8 minuta. Sa herë jam. Se këtu kujt vit domon katolik tonë shtim me kus koronën. Unë kam mu ma kanë dhon, mu ma kanë dhon, ma ka dhon një hoqë Tiranë se kam e kam dhurat në Kur'an. Tash libër i shej burr. Ha? Tash libër i shej. Po më nuk nuk ka lidh. Një gjë, fet janë kulturë që të dishti. A le të? Po patjetër që janë kulturë më burr sepse fet kanë lidhje shpirtërore, kulturale, artistike e kështu me radhë. Pavarësisht gjërave të tjera, se kanë edhe gabimet e veta, po feti janë kulturë, por kush beson, ne duhet me besojë çik më tepër, se ne zbesojmë shumë. Zbesojmë ja, me vërtetë. Ja, besu pak më tepër. Po si mundën në bëqese të mëonë? Janë njerëzit që frigohen. Nuk i pengon. Prej mos dijes, frigohen, atëherë bojnë panike, i rrisin problemet. Na, merre çell njëri pak më. Çish po i shkojnë skeçet Simon? Mirë, punojmë kajfije, mirë bën. Jeni shumë suksesshëm në ma suksesshëm për momentin këtu. Shumë spedi, po na kthyer, na lëvdoi, na shkruaj. Po ti kemë burrë, na thoi shumë mirë po. Juli tha i kom po, thoa edhe më herët Juli çike po, her pasherë. Po i kam po. me Julin na njemi pi prej kur na kanë televizion bashk, na të kohë prej atëherë për ndryshë atë më u kanë një kohë. Këra kohë po, po edhe sot pash polici veshëm. Ne erë nalt, ta policia. U Simoni, na ne policia i thashëm. Pas e dhe vazhdo se ka Simoni atë gjyru në i gjo, vazhdo. Më kujtohës. Se ka di qinë e në të gjyru. Na i thojmë sa braqaj. Për ndryshë unë, bolo, se nuk e njefra makinin e këtina, se tash mëse jeti prezent jam të doshtë, jam të i thonë makin, për me kuptu edhe këta, se për ndryshë dhe kërë, i thojmë. E se këta që kodër se kuptu. Bolo më nova, më unë alë, kështë mos më afru shpete shpejtë makina, tash më unë alë herë jo. Kesh skeptikun e në fillim. Si polici ti me bomi që më verë, më zvetë për ne bu. O da këthemi në vështri. Në vështri këthemi. Ta me ia me dola, me ia me dola verë. Në vështri këthemi. Më do këtë për qëtë të bomi. Se nuk e djefë shamakinu, nuk e djefë shamakinu kujnë është. Në më mirë në kështë në luat të polici. Këtër me falin njoni? Në? Më gatë del, falin njoni bu. Jo. Ajo, disa polis për para, ata ta kishin në lu. Jo, janë dita, kuflu të Krishti, më njërë që ujë, zotë të dhe që atë për shumë të dhe të dhe të dhe të dhe Simon, hajde. Kur jemi te humori kë në Kosovë dhe Shqipëri, po më në pjesa më e vështirë është kur ki humorista musafir, sepse jo, nuk shkëlqejnë, nuk del emisioni i bukur. Na kët kontributin shka kena na japim prodhim tonë me dal bukur, jo në prodhim tonë. E di, ku do të shkojmë, dalim kesh. Kam qenë edhe vetë pjesë portokallisë dhe shpesh herë, domethënë, më kanë shkuar edhe nerva tekstet. Po, de. Jo e bëdë. Hey, shumë është bëmë marë me Kosovar, Jolla, pa i të ushë. Dhe bëmë Kosovarin gjithmonë e kanë qitë si podarë. Ja, së shumë dhe. Kosova ka dhe njerës, bëja që më burë, bëdhe. Që në Ramush Aradine e kanë lujtë, atë tjetërin kështu. Pse ato karakteri që lujtë nga Shqipëria në Sinzjarë? Në regullë dhe, po kanë bëha, unë menaj që me tekstet kanë bëha shumë hajgore. E ke gabima, e ke pa atë ashtu. Jo, jo. Do të thonë na gashtim me lutja të bosha. Me bë me fol me Gjirokastrit, do të ndjej Gjirokastrit në Altin Mikeç. Me fol me Ilushnjar në Ilushnjar në Altin Mikeç. Sa herë na gashtim Altin Bosha, jo me lut Kosovarin, domthonë na ka lut
Ne kanë thonë ja luje çto, ja luje çis po di kë, ja ka u Tiranë. Ja po mashtroj me lek. Ti ke nat Martin Bashin dorë mëna. Jo, po ne kom pole shumë sa në tjera kur keni bë pjesë jo. Domethënë edhe sinqerisht po them. Po çfarë na prishtesh këtu? Edhe në klan. Dark simpatike me. Po ne dash, po prishën apo. Edhe në klan kur i ke bëju te klanifonia her pas here kur nëse keni bën na herë, domethënë keni bë keq. Unë mëna çështë. E keni bë keq. Po. Mirë keni luajt, po e keni bë keq Kosovarin. Shikoj tash, nuk ka reklam të keqe, se ti tash i del televizor vet, nuk ka reklam të keqe mos e drejt. Po depo, është pa. Pa vetëm reklam. Është ofenduese apo ti Kosovarin me luajt veçkeç mor. Pse? Pas. Kolla njerëz mirë, megjithatë ato Kosova kolla njerëz. Është vërtet është ajo, është vërtet, po kena luajt dhe njerëz mirë. Për shembull? Edhe Albin Kurtin me luajt i luani keq mor. Po Albin Kurti çfarë më bë mirë? Simon, si më bëm mirë. Simon s'ka më nën ti. Mos e luhiç i Albin Kurti, kush e më. A pajtohesh Simon me mua? A di çfarë probleme? Unë pajtona që personazhet e shqiptarëve të Kosovës që i zgjedhin në Shqipëri, po tash julin në kush skenarist. Edhe ky e merr personazhin që jep skenaristët e producentëve, jo, nuk janë të mbrojtur, o shumë vërtet që personazhet që i luajnë në Shqipëri, i luajnë tani herë shqiptar trash, kosovar trash, i luajnë kosovar. Apo den, tu i mashtru në lek, tu i mashtru që po thotë ndërtime, tu i angull në plazh, tu i angull. Sepse, kjo, po ta morësh hol, është një ironi me atë që të pret. Pse? Sepse, ka ardhë Kosovari, shqiptari i Kosovës, ka ardhë atje, dhe që ka bo, një shezlon, dhe që mi a dhënë 10.000 lek, 1.000 lek, ja ka dhënë 3.000 lek, ja ka dhënë ky. Pra, ka, është mundu me bo, po them, pazar, ma tra pazlek me te. Dhe në këtë sens, si do të nxjerrën atë? Tashti, humori, bo dhe me dhimbje në ti, Sadri. Humori këtë punë kanë, që ose unë se shpotis diçka, atë e nga të bojë dramë. Kërkoj falin e se spajtuni, po, Simon? Na Kosovart, në shumit në rrasëve nuk bojmë personajet shqiptarve të Shqipnis, po dhe nëse i bojmë ina shumë matë kujdeshëm se sa këta në raport me neve. Shte vërdet, jo. Përveç asona, na jena dhe shumë, na jena dhe shumë ma patriota si këta. Edhe na hezitojmë, po shqiptarët e Kosovës njihen se e dojnë Shqipërinë më shumë se sa këta që e dojnë Kosovën. Tash, na po thuash ju? Kjo është vërtet, po. Edhe shqiptarët e Kosovës ndjekin shumë më tepër Shqipërinë se sa ndjekin shqiptarët e Shqipërisë Kosovën. Na i kursej më shumë, na i ruaj më shumë, i dojmë më shumë. Nuk vim, po më nuk shkojmë me utall. Këta vin ekstra, bojnë ekstra materialin për me utall. Speciale ban për me utall për shembull, çifti Julit. Pajtohem. Bëhet burë se kem të urej. Jo, pajtohem. Ja, pa valla si ma. Qitë mua betha që aranojnë pak ma shumë. Pajtohem. Qërë tash. Qërë, pak më breke, zëtë, sëra. Jo, stop, prej. Shëtë me nuk ku ashtë talja. Ja, stop, më kjerë të gjiru me telefon. Në kushtë normale, edhe na kur e bojmë një personaj Shqipnis, ose e shesim hajnë, ose e shesim, na i thujmë prevarant. Po jam, o si man, shive si ashtë. Kur bërë një gjiru ka stritë, në zjerë kërnac. Apo jo? Po jo, pra gore ke burrë se është e vërtetë. Po ta shpjegoj se si funksionon. A është vërtet për ti burr ku ti je Shkodran? Kur bëni Shkodran, për shembull, ti mundohesh me qit kështu sikur bën humor. Po ti je kosovar apo ti je bashkë me jonë se i Shqipërisë? Jo, unë jam edhe kosovar dhe shqiptar, çfarë dush. Po edhe po Shkodra është pa Shkodra, domethën njihet si pjesë, domethën që edhe fletsi, na edhe është më ofër neve. Po gjek, pra, jena gjek. Po edhe. Desh tani pyetje private Simonit. Hajde privat. Çfarë mendon për privatizimin Kosovë? Albini nuk është të i leju, kështu që është për momentin në fazë të mirë. Deri tash kam pas përshtypje shumë të këqija, tash mas vazhdoj me përmesu. Ta po flet apo ha? A e voton ti Simon Albinin? A voton ti Edi Romën? Jo, kur. Hm? Jo, kur. Në rregull. Po dia ti thoa, a e voton ose voton Simon? Unë e veta këta, a voton ti Edi Romën? Jo, po thosh kur. Dardhë vite. Bravo, domethën? Unë, fal. Si ti e shpjegoj Simonit, unë Edi Ramën edhe me qenë Edi Rama me PD nuk e votoj. E kupton çfarë po them? Tash edhe unë me bumë fon. Tash ti më thuaj mua. O Edi Rama më çan me PD? Me PD nuk e ja votën, ja PD-s po aty jo. E shapan u PD-ja. Tash desha me ditë a voton ky Albini, këtë desha. Sa voton ti Edi Ramën, sa sa votoj unë Albinin? Domthonë e kuptoj, që se voton Albinin. Sa voton Albinin? Simonin e kam shok. Shka të thot ky? Shka të thot ky? Po mi më dhatë, ky se voton, kush e voton më vlasur që mena? Kush ti se voton? Për internetit vëtë. A për internetit? Ja, kur jemi të internetit, si më ndesht ta me veti shka. A je konë kundra Albina Kelmendit që fitajnë atje? Jo, e kam komplimentu Albinën. Për pse e ke qita të status Albina në dy farmë? Po pra. He? Thash, ky festival u bo për të rëvullu imajin e dikuit, se si isha dakord me qëmimin e parë.
Dhe mendova që Albina dhe Trufarm ishin dy performanca më të mira, prandaj tash. Bravo. Fajtuna. E Simona Benje, besa i ulin e një, se më ke thonë veç Bleona Çerritën e një kusur. Unë çore. Unë e kam njoft veç Bleona Çerritën, Zevdeden, Gzim Krujen, çto tek te çto kon njoftësia jam. Tash edhe Julin, besa Julian Dedo është. Fali. Tash vjen Rita në brezat po. Dalim edhe në tjetër. Ja, mandej kena dalë te Çiljeta pak. Te Çiljeta. Po. Ni me kurimi te Çiljeta është bën 30 tash me festu vitin e rinj xhirin familjar. A ke festuar ti çështën? Po. Po. Se tash këtë përfestojmë, me që dolë Selikun edhe Çiljeta, gjithë përfestojmë vitin e rinë gjirin familjar. Po, aty të shkon mendja ti, se ti aty i ke sytë oti Sadrine. Jo, ja, mërë që s'kam punë i po sytë, ko shem ljutë burë. Me gjirin familjar e shofim shumë familjar si gjirin, nuk është se shofim si e shefti. Po me që e përmeni Çiljetën, thashtë... Une si e kam po, jo, ngom, sincerisht, si e kam po Bleona Çerritën, që ka dolë me dy gjish brek, une e kam di që ka deken Verhoxha. Shatu e kam marr vesh që ndërhoja se ekziston më. Shatu e kam ditë saktëllom ndërhoja se ekziston më. Po, domethënë edhe momentin që edhe jam nis direkt për Shqipëri. Çatu bileu çeli edhe kufini kosë në Shqipëri. Çatu ka filluar ajo. Sin midis diku. Kish më shkuar në blog sport marketingu të pjesën e dytë e kam në surprizë edhe befasi interesante. Hajde. Marketing themi pas pak. Bashkë me dy aktorët tuën që Simoni Alo për Rishuplok, Simon Tanushi dhe aktori jonë i madhi Julian Dida, duartë të kitje për për dy. Falenderoj. I falenderojmë dhe sponsorët tonë është Hotel Sara, që akomodon musafirët tonë kur vinë nga Shqipëria. Sonte, Julian Dida ne keni musafirët e Hotel Sara, duartë të kitje për Hotel Sara. Si dhe është Osman Flamuri, që i ka bof emblemat e porat të MK-së, kur është bërë transformimin nga OÇK dhe sonte ne ka punë disa flamura gratis dhurat për emisionin Kushia Show, do të ditë për themi te aktorët tonë. Marrët si vetë tash keni me profesion? Marangoz, hidraulik. A jeni profesionist apo? Po profesion. Po. Ë mirë. Ë kan thonë që domethën aktorët e kanë mendën e madhe jul, sa është e vërtetë më? Mendën e kanë të madhe, po s'janë mendën e madhe. Pse? S'jan mendën e madhe, ja? Mendën e kanë të madhe. Se për shembull kiti këto aktor në Kosovë, zemrën e madhe, mendën e madhe, po mendën e madhe nuk janë. Ka aktor në Kosovë për shembull që mendën e kanë të madhe, për shembull 60 metra katror. Po pra. Që bën domethënë një banjo, një po. Salon edhe dhomën e fitis. 70.000 euro diku. Po 70.000. Shumë mirë, e post me jetë. Ha. Si mos ka. Bile më post mendën në qendër diku. Po post mendën diku. Në qendër me Qiranë. Më kanë larg diku në pat periferi, nuk këtu. Këta që kanë shumë mendë me Qiranë, ti edhe këta, edhe këtu. Unë kam rrit më të, jo se kam shumë, por kam. Po, me pas mendën diku në kat fundit është mirë, se është edhe pamja bukur. Po vetë çudi ku po rrit. S'ka burr, alo. Si theu? Ë, nokull. Nokull. Ë. Kështu thonë edhe për Simonin, dhe më prezantem që është domthonë musafir i Iranit, sa në pse disha sa kilo peshat. Dikun 78 për afërsisht. Me yes, me kilogjën. Nuk jam i Iranit, po. A keni problem domthonë jul me kështu me kilo më sa? Jo, një mirë. Problem ka pse do kisha dashur me kanë më pak, po Kom të zhu që këta që janë peshuar, dhe më në horoskop, s'kan të losh me peshen e kështu. Ja, nuk kanë. Me shka jeni në horoskop, jo përshamë? Ne jemi virgjëresha, unë jam virgjëresha. Në horoskop, a? Po, në horoskop, se kështu njëtës. Ti, Simon? Kam bëri punë. Gjoth jam, bërë gjothit. Bërë gjoth në horoskop. Edhe një pyetje me fe, Simon, edhe mos në busi. Hajde, harku. Me bo me vdekë sa tash më të shu shpyrti, a kështë po se më të vërësu, gja prifti? Qpis. Po dhe po me kanë. Shpis. Me u e qa me prev, drejt kalëzën. Ja, unë jam katolik, te abudin, te... Me asë e ti në cikë është linje gjinë gjinë. Me thirë meden edhe talkingin të banë hitë meda. Po. Ti, Jol? Katolik i sëj. Me... Ka konë... Me prift. Ka thonë një plak, farë kërfar djali mirë, djali sjelëshëm. Po e ka fa e të keshë. Katolik, ta që shkonë fa bile muslimanës. Edhe Juli dhe kjo aktori, dhe kjo djali. Ka i kleq. Ka! Juli është aktori i malbur. Unë Nina shumë i privilegjumë si jam me Julin, sa këto. Po vëlloj, edhe unë, edhe unë, sinqeresh, po. Falem nejë shumë quna, edhe unë ndihem shumë privilegjumë. A di pëse, se të bërë shumë mjesën e këtë akumës shumë vitesh, nuk ishtë ai varianti më i mirë, se steci ty, po s'kena që me të bëhë ty, po... Absolut, s'ka lidi. Po kjo është, kjo të shesh varianti... Pas më në burë aktorit profesionist, që është taman profesionist si ti, i pregaditun se aktor profesionist ta kompjat burë... Po jema që i majmen që s'më të rëshki truni ala... Po që të është furja burë, që nuk më është mi po kamirë për shefti Julian Dedes burë.
Është pa mundur. Ma bone kamerë shit. Po jo, kamerë shef ta bono, ta shef tash në kamerë. Kamerat im shefe ti po. Ky sa hangër furën. Se kamerat mirë ko, sa shef. Tri ose katë, një apata onë edhe dy ose tri kamerë. E dishin po shkëm bre pa pa jaftuni edhe në musliman se dishish mund keni bë dy menjë. Dy katolikë musliman. Je ti. A e ftojmë sonte është edhe në musafirë mbrapa skenës. Po patjetër ma e ftojmë me shumë kënaqësi. Ka qenë me shpërcjellse e por në vitin 2022. Me neve sonte është Melisa Demhosa e ftojmë me Eduard Vitja. Hajde Melisa. Faleminderit shumë çelë. Do të gjitë për Melisa, më e fort. Nuk i falem, dhe më thonë ta Juli Fuli si muni ju. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, është kënaqësi me qenë pjesë e misionit tënd. Amo me pasdit që është thus, kisha ardhë heq. Kush me pasdit që është tu ka dalë, mi mroma, mi se erdhe, faleminderit që erdhe. Kush me pasdit që është tu? Se si jem... Për këtë e denë kjo mirë. A, për se mërë. Jo, ti e ki di se kam ardhë në këtu. Ti e ki di që kam pas më ardhë, për mërë. Se më kone informu me për këtë sa, në amon... Mërë, vazhdo, shka kene me bërë debat, shka kene me bërë pyqë. Jo, shka kene me bërë pyqë. Ta shpe di se kjo për më sëmë se dojë punë e kam mirë. Jo, se jam kush, pu jetë po fora, hajde. Jo, se më bërë fora. Aj, sa tre lemës. A dënë me tregua, tregoja? Ja, jo, nësë kam shumë kalzun, nësë kam kalzun, vazhdo e folë banë, shka ki me bo adho krypjes. Po, qka o probleme, se gjerit, ose leja, dhe në balë kërën e këtë marë. Unë e se këmë ditë që është tiftu më Simoni, se s'kish o ardhë heqë. Po, pse? Po, që ka në më Simoni? Se... Që është s'kish o ardhë heqë? Jo, s'kish. Jo, e ki ditë fort mirë, se ki shkru, sonte jam edhe unë aty, dhe të kam thonë se vjen, kalzoni nuk shkoj heqë. O krye e punë, për mirë bëllë pasarë, po pëse shashtu? Unë kam posë marë se jam gërë i zhdosh me kalzu për fillimit, jo me pru mosafirës që nuk ka nevoj me falit të prezent. S'ke mujt me lonë për javën tjetër ose për gjithka. Lje mos, ose, o kryo e punë. Po qka është, qka është, Simon, ka dalë vlo? Nuk është pyjtë o kurzhon, letë falë. Po falë e burë, qka është, njo, a keni me do të ka shkohë. Nuk është kurzhon që do të mu diskutu para kamera. Po qka me litë, qka ko? A, mu i me tregu? Po, hajdo në. Ndash tregon, ndash mos trego, une pulevizit, ti ndash... Qka me litë? Zhona janë zhona të koti, kurzhon. Nuk ka një kalume, mo abet. Kote diçka pa lidhje. Kena pas një të kalume bashkë. Jo, s'kena pas të kalume. Nuk ka pas asnjë të kalume. Kam kallzuar prej fillimit. Ja, ja. Ke shkru, të kam përgjigje si njëri normal. Të kam kthyer përgjigje si njëri normal. A ban me pi kafe, të kam thonë po, pse jo? Hade pim kafe rrim. Ato shantazhe që i bë ti, ato marrina që i bë ti, ki bë fotografi montazh asane kur njëti me mua as kafe ul si njëri si ul me pi. Ne ul u kon prezant. Jo, Melis, çka do të thotë? Jo, sa drejt veç pak. Jo, ka dalë. Ja, ti hapi për pas i ka mas sport, i ka mas sport të 3 muaj ditë që bën fotografi montazh edhe publikon fotografi tona. Çka? Unë ka dalë sa drejt. Jo, sa drejt. Jo, po ka Melis. Simon, veç pak. Jam me Marko. Simon, jo, Simon, Simon. Ne, ja pelon mi ket, Simon. Unë jam me Marko. Simon, na Simon. Po shfarë Marko. Skarbe do, skarbe do. Po shfarë Marko, Simon. E kam gruntë të shpinës atë. Ka dalë Simon. Ato na bëte çka i bën kjo. Lut, ej, do të më ndërprej. Urdhon Melis. Urdhon vazhdo pa çka duhet. Ja, Simon. Ja, po vazhdon, Simon. Jo, po vazhdoj. Po i vando, po vazhdon. Po a pet mja ngukto unë 2 muaj ditë kam ngukto vetë tek sot. Ti kjat nga ty. A dish kam folë kjo? A dish kam folë? Jo, o Simon. Kjo thotë jam kon përpara 10 vjet. Përpara 10 vjet thotë jam kon i fejum me Simon. Jo, po shtatë policë. O Simon, ta dëgjoj. Po dalë për vjet. Unë jam kon polici, e kam lëmë rastin polici, u kanë edhe kën polici ka dhënë deklaratë. Po ka dalë bro Simon, o Simon, ka dalë kjo çka thotë. Po lemos bën mualife. A bën me një vajzë me bursëti u morë. Po jo, nuk është mohabet se do të munikës. Dakor, po ta dëgjojm se kush. Ha, ta dëgjojm versionin e kësaj burti, ti dëgjosh me shkovic versionin tënd. Por do. Po marrim vesh me vajzën para publikut. Edhe pse i martum s'ka lidhje, na kanë pas lidhje me bashk. Absolut asnjë lidhje me mua nuk e ke pas. Asnjë të kalume me mua s'e ke pas. Kjo është rën fake. Vetëm një herë një që më ke taku, të kalzova për fillimit. Më pëlqen se aktor, okay, faleminderit, ta kam thyr përgjigjen në rregull. A mua më taku? Po, hajde pi kafe, taku çdo një njeri, sikur ky që e takon çdo një adhurues të vetin. Që ka mundësi më taku, e takon. Si më ke zor me vëllai, zor me ulmë rrejt kjo. Jo, e kon çdo një. Po zor me ulmë rrejt, fam. Kjo pëlqen ta vetëm po zbur. Qysh, unë sa jam kon e kam zgjedhë çit probleme kam zgjedhë polici. Tash kjo do më dorë edhe në televizion me bollë përpara media më shumë diskutosh çit problemin. Së di çka ka kuptim kjo mo. Po pse? Sër diçka ku më di çka që mos më diskutuar, është nisa shumë i thjesht. Falsh lirë tregoja, bra, sa? Shka po do me tregu, hajde që, ka zonë të mu shakra. Aji nuk është se tregoja, e tregoj, po thot e ka kryu si më abet, është i qëpër. A mu pëse për marrë nga të zamrës me policie sa, ndë na e kena kryu atë punë. A mu thirë, nuk e kom di që e këtu, se nuk i shohar. Okej, që, hajde po të vestu, cilë është verzioni jëtë, shka ka posë mes mëje dhe mes teje, hajde. Kjo po dhe që ka qeni që do është rado, Simon. Kur njetë. Kjo thot për para 10 vjetë i nga konë fjojnë bashkë.
Nu mi-a calzat para emisiunea. Ti ca și atunci și atunci ca te calzat tu crei că publicu în internet. I ca publicu în Instagram. I can po creat. Kan shkruar dhe portalet krejt. Jan marrina që kjo vet i ban montar. Sot është shumë e thjeshtë. Sepse po të shumë e thjeshtë, më morni fotografi, ca drisë dhe temën me put ca drinë dhe me vendos fotografinë tonë. Tu jam botallosh. Aty jena unë edhe ti, edhe kërkosh tjetër në foto. Kina me vazhdu, a kina me vazhdu? Vazhdojmë emisionin. Jo, jo, ç'është pendon kjo? Jo, jo, jo. Ai gara mos bane. Ni unë? Unë jo. Kjo let vazhdon, nëse do me vazhdu kjo herë. Kjo folet si mona, ta dosh ti me liru. Okej, okay, ngoj këta prana, nëse po donë me ngoj këta, ngoj e këta. Ja, ja, le, mas falë mali. Ja, pa dorë, pas patë e kalashtë. Aj, sa të re. Këtë le, se sa kjo është e tepër. Kjo të gjitë e më Simon. Aj, e në mi kamila, Simon, hajde mi. Hajde, hajde. Kamila, mi hajde, hajde, të shkalcot vërtetën, të shkakini pas për të të bajzit. Të shkalcot vërtetën, të shkësht, si është historia të bëndë të shi. Mas pare pe përshëndesin nonë, me lëgjizë, se këna nonën, qdo që ka kemi skejnë, e improvizumë. A është e vërtet mi që ke pos një femër, me Lisa, për të kam fjesht. Drejt të zëtash mësë, rrej mirë. Ajo kanë bësh njake, se kanë edhe e kina inskenushta, e kina inskenushta me dal këshe. Me a pak talent. Bravo, mire ke lutur. A ke pak talent? Kjo ma shumë kjo kjo aktore se unë në këtë rast. Ky çash aktore është edhe po dollën talent manager, Simoni. Po, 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 është aktor perfekt. Mirë, Simoni është inteligjent shumë. Melisa mi Roma, mi se erdhe, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit edhe për juve për ftesën. Se s'falem më për mese për unë jam pjesë talentin tonë. Unë jam pjesë agjencionit Be Fashion Group, e cila është organizator Burim Kiçina. Aty kam marr titullin përcjellës e parë mes Kosovës. Dhe tash vazhdoj në fushën e modelizmet. Po ka pak mirë shumë me aktrim, mirë po. Po, ko marr pjesë me një film i cili ka me dojtë tash, po ma donë edhe atë pjesë, sosh që s'ma donë. Po, mirë, Simoni mirë lëtë, da? E provoj edhe stash. E provu të aktrimin. Simon, pëse ju me mund me naj skeq me Mijobiu? Po, pa tjetër. Pytja spektatorit është, dhe mën, kur nodi kjo historia që sa po një gjumë të shtë, që ishte improvizume, që ta të sqerojnë. Po. Pyetja thot çka ka dashni kjo me këtë shëmtutin e tua. Ka mundsi më vëlla. Ke çati ke pyetja. Ja ty e pyetja po çka ka dashni ky në del llogari. Ti ka zbulu. Po ok, ja po ke. Ç'është ok, domethënë pyetja ke çati pikrisht. Ku shkon muzi? Ku ta ku ta dy? Po pranon se shkan na fok këta ata të kshit. Po bra shëmtut. Ku shkon? Po ku shkojnë tek ta mërzë? Shkojnë do bukuroshe. Pastaj dhimbsen gjinaj shëmtut, hajt po shkojmë. Ato për çfarë? S'del kush me ta, hajt dalonë. Ha gjinaj. Parnesi si shkon kush së drisë është i bukur. Po, pasër. Kështë i thonë Simonit të majarët që kërët furën tonë, që i thonë e malma moqit. Shtyju pak të ashe orkestrë. Po, po, po. E kemë edhe një ljuj, nështë ta pranani me ljujtë, sonë, e këmë bojë, e këmë përgatit special për ty dhe Simonit. Në qësë po pranëm, su? Qësë po pranëm? Jeni talent, a burë. Po, lujmë, bëjmë që dush. Po, talentin e keni zbulum, kështu, dhe ma unë e ka të lindur. Keni lindë bashkë me talent. Jo, në kanë mullu i herë, mas në kanë zbulu. Jo, talentin dhe ma unë e keni të lindur, a e keni morë, a e keni adaptu, ma unë. Normalisht talentin lindur, po. Po, ha, si man ti, e ke adaptu talentin, a e keni të lindur. Unë pik talentin, trop talent s'kam. E ka pje. Unë pik talentin, trop talent s'kam. Bilje, bilje, mu i me thonë shlirë që është një ndër profesionistat më të mdaj, që unë një, dhe më thonë, ishko ligë tonë, fjolla. Për menajt. Se edhe, mirë se kjo është kjo është edhe dramaturg është. Unë kjo është shtimi po vjen dramaturgjik edhe. Ndjek edhe rrjetet sociale Simonin. Po. Se pavarësisht se si na pa prikosh, po ndjek rrjetet sociale, ka batuta shumë inteligjente. Po është i mirë Simoni po. Vjen dramaturgjik kur se prish, se ka bën. Po tash ajo është besnikëria ndaj asaj që bëhet, mos e ska. Nuk e prish. Ska si më e prish. Dramaturg është. A shkojmë me bojmë bashkë lojë? Po shkojmë. Hajde. Skena për se cilën për neve, hajde. Që që kena me vo? Shkurë dhe pas gëllinë si vo. Opa! Unë e shpina. Qërë? Edhe unë. Hajde edhe mëra pa ta këshyri cilën e në matë forë. Për mas. Hajde në mëra pa kështë së rinë të e ka qefë për i mëra pa. Për jasë kjo Gjakovar, burë. Kë ko qefë, Simoni. Po, dhe po më vjenë mirë, qërë? Edhe shirë. Ndalo Hedrish. Dhe me thonë një uli s'ko ka konë zërë. Ndalo Hedrish më këshin qëndë. Konë të drëvë hojë u janë djeta. Prit u vla, prit. Ah, të keqen, ah. Bravo. Success, mirë. Simoni që më i shpiti. Po dhe, ko ka konë zërë, zërë, ka pina e qaj Simoni. Ja, po një kazova, Gjakovar. Jepe, kjo është edhe tamana, është hazër, se është Gjakovar.
Qartë pa qartë. A qenë Gjakovë më thonë katonar. Pra 3 pikë Simoni, 1 pikë unë ti 0. 0, pse 0 edhe unë e bona? E bona, pa bona i fundi, pa bashkë me kokën punë. Që të punë me e bërë për i vitë. Që të më pështaj e punë? Kjo së është punë me e bërë për i vitë, është punë me e bërë për i vitë. Që të më pështaj? Ha, bërë ti. Pa më perësë. Falim dirë shumë. Falim dirë ty. Specialista e një burë. Skena ta është pak i kena lonë Ilberin, no, skena për Ilberës monën. Shko me ndjekme pak Ilberin. E po të visi o shokui A e ke pa A shte bugur si qka qen Me thuj të lute Me trego krej që andi për dë A shte luptu me ate Jetëm që po galu Zemra sa sa e do sa e do Ti nuk e ma qino Zemra sa sa e do sa e do Ti nuk imagino Ma do trupi Ma do shpirti O shtemi Ajo zemrën ma t'puti Ti që i hale E po të visi o shokui A e ke pa A shte bukur si shka qe Me thuj të lute Me trego krej që adi për të A shte luftu Me atë jetë që po galon Zemra sa sa e don sa e don Ti nuk e maqino Sa sa e don sa e don Ti nuk imagino Ma do trupi Ma do shpirti O është e mir Ajo zemrën ma kuti Pa njo pa di Zemrë o ti Te turboja edhe ty Nuk po me dhem që po me le Me se po me re Se mra o ti Te tullboja Edhe ti Ishe jo falen dhe ruse Mashtruse, mashtruse Hajde bro Ti ma brave Sa shumë akuza Helm nga huza Ti pargu me Veta pako me Pa njo pa di Zemra u ti Te tullboja Edhe ti Ishi jo falen dhe ruse Mashtruse, mashtruse Kusht i bëni si të me lo Pjallë një qia kusht më të Kusht i bëni si të me lo Pjallë një qia kusht më të Dikur se më rish nuk ka Nuk për do bashk me laba Dikur se më rish nuk ka
nuk më do bashme në pa. Kush ka thënë që du me t'la, kush ka thënë që s'du me t'pa, kush ka thënë që du me t'la, o kush ka thënë s'du me t'pa, dikur se më rish nuk ka, nuk pa do bashme na pa, dikur se më rish nuk ka, nuk pa do bashme na pa. Po ju pëlqen, 100% live, Ilbera Spone është një ndër këngëtorët më të njohur për momentin. Bravo, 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 bravo. Zamrat nukht. E pa që faqin e barë. Pse si ju? Pa zotisht net, trujt zotit vlozë, dhe të babë, noni, molë, zotë, shajtisht në nuk, shajtisht në nuk. Pse s'po këna, s'pi ju pa shkanë gjitni, si man të jadim e kënu? Di. Ama ja pa porës kënoj. Që sëm paguat, nëse sëm paguat. Po ne depo. Edhe për kamerë të mshaf. Të kishim vetë Petrosi. Po te kamerë të mshaf se dia më jep sa ajo ka dëshuar. Të kem vore dalle. Ke mor lek për intervistë. Të ku ka si vetë Petrosi këtu. Unë nuk shoj audiencë kund pa fitu. Ah, po ne shis na dhe lek apo. Po ta por veçë ora. Ja lek. Pasero lek çon. Po lek po ta mos e jua, nëse shitni ju, nëse shitni ju bakshish unë po dal punë. Po ka sa? Pa i blej pasinj. Jo, shambur. Ja, klipi do dish me pa, shko po. Noi bir, nuk. Nuk e ha. Melisa, di me Knuti? Som shkajn. Som shkajn. Sa është për mua? Ti Jola. Jo, s'di, po do kisha dash me një gjuhë Simonin me tamam duke. Unë me kcykcej. Jo, nëse s'knon Simon ti. Ja, jo Xhakovol, një për kcykcej. Një sekond. Në, do të thonë, Sandri, nëse nuk knon Simon ti sot, se a di pse ma ke borxh ikon? Se ke dashur me bokam shet, ke dashur me bëj gjithçka, i kong do të knosh. Që don ti. Nëse s'knon ti, po çfarë bëj gjun? Që don ti, Augustin Nuken. Po vran këtu. Ngom, që don ti, Augustin Nuken, unë ta knoj dizojt malit. Hajde, çto? Hajde, hajde. Me gërvol, hajde gërvol. Sa ma hol. Jo, ja pa fore, jo, nuk, që sun paguat unë. Po s'dimë këtu lidhës ko. Po se po ja punë lidhës. Hajde Simon. Jo, jo, jo. Ti s'te sot, ti thaj po pare na. Mos e skorrito. Jo, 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 çe, çe, çe. 6 lek, 6 lek. Çka mo? 10 Xhakovor për çatojën gjujt, për çat tjetër çanë. 10 ja, ja, pit, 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 pit. Ja, ja, the, the, nuk ndoj po lek, jo, nuk ndoj po shumë lek. Çe lek? Falc bilosht. Çe lek, çe lek, çe. Ja, le, ja. A po doni me kallzu ju aktor që keni pola, shko për bilosht. Ne po doni me kallzu që skena, kena pak. Aha. Steni pola, se pas ka njerëz. Po se po i marr provë dhe ju zonë. Do mi te spektakli pak ju falem shumë pak për klanifonien burr. Po, jo s'folem hiç. Po, je drejtori artistik aty. Ja, nuk është se jam drejtori artistik, por jam një nga personazhet kryesore të Kalifornis, edhe sigurisht jam pjesë, po them, edhe deri diku e vendimarrjes artistike, po thonë. Kështu. Kalifornia është spektakli kur punoj. Do është vërtet që është spektakli numër 1 në Shqipëri? Po për momentin, sipas audiencës po. Po. Domthon Shqipëria tash i ka disa spektakle humori, po është dalë pazar. Kalifornia, Kalifornia është për momentin është emisioni më i ndjekur i humorit në Shqipëri. A bën mendo për publikun diçka sonte? Se e ke përmend shpeshherë pse nuk fol me moderatorin e Portokallis Salsano. A më mbeti? Nuk e kam përmend shpeshherë, një herë kam thonë. Jo, po e ke përmend si flet. Thash në pyetje arsye. Ha, pse? Thash që është treguar në një moment shurnilis, edhe nuk e meriton që unë ti. Me ndaj pikë të humorit apo kështu? Jo, jashtë humor. Jashtë humor. Edhe për mendimin tonë se meriton as me udhëheq portokallin, ëh? Jo, me udhëheq portokallin e vendos ti dikush. Po për po në aspektin artistik, po, ti mendon që po janë aspekt në sigurisht në aspektin artistik, por mendimin tim portokallia është një nga spektakli më i vjetër dhe meriton shumë respekt. Pastaj se sa e meriton ai përqen aty, unë nuk e vendos unë atë, po unë në raport me atë, ai në raport me mua, nuk janë gjonat ashtu siç duhet, është tregu pak mirë thash një list edhe nuk po me Altinin, çfarë raport e kish? S'kam asnjë lloj raporti. Nuk flet, alo, akoma. S'kam asnjë raport.
Pse? Se dëgjova një intervistë që tha Alban Bogdo, tha Altin Bosha më ka thonë që ti s'bosh kurrë këtu. I ka thonë për Albanon? Po dhe? Jo, nuk e di. Mbase është e vërtet? Ka ndodhur edhe me ty njëjta gjë apo diçka tjetër? S'ka thënë ashtu, se s'mund të thotë, si do thotë? Si do thotë? Pas as Albanon është i suksesshëm burr. Po pra. Ndoshta është e vërtet, po për mua nuk e ka thënë këtë gjë. Po keni tjetër. Kam tjetër. Nga një bashkëpunim, siç e ndërtuam gjithë bashkë këtë Portugalin, ishte ai që e prishi pastaj. Dhe këtë e dinë gjithë aktorët që janë aty, disa që janë aty sot, dhe shumë prej atyre që janë aty sot. Po atë ka shkuar mënyrë një herë Jule me angazhuar edhe aktorin tonë të madh Murit Zevditën. Pse ju më bëni emision bashkë me Zifin? Është angazhuar në skeçe të ndryshme, po jo skeçe, emision tamam. Me bëni një emision bashkë. Titullin Babë Bir. E di, po ideja që më bëni një emision bashkë është pak impenjative për te. Se? Për shkak moshës dhe për shkak të disa, po them, shqetësimeve shëndetësore të moshës. Po po, ajo është vazhdon të jetë aktiv. Patjetër që është shumë aktive dhe shumë energjik, pa diskutim fare, po për të bërë një emision do një impenjim shumë të madh për mendimin. Kishme dalë interesant se të jeni të përgatitur burr. Si nga ona e aktrimit edhe nga në skenore. Po pa diskutim që del interesant, sa dhe kur i bëjmë skeçet bashkë interesante dalin, po është kjo që thash unë që ndoshta edhe për shkak të impenjimit se emisioni do një impenjim shumë. Ndërkohë ne kush mendon që për ndjek rrugën e Zifit, për post të jetë që i idiot? Në që kupti? Në aktrim dhe më honë, sukses të aktrimit. A kina i naj personaj dhe më honë që si në Kosovë dhe në Shqipëri që mendon që është i ndjek hopat e Zifit? Edhe pse është e rëndë që ajo? Kjo është pyetje pak shu s'di dhe të thonë, nuk është s'di nuk... Për që ma e letë, kush mendon që është humoristi i majmin, Kosovë dhe Shqipëri? Ose të pak të në Kosovë, një ndër më të mirët. Mos e lyp prej një humoristi ose shiko, prej një aktori me livdu një aktor. Unë kam shumë respekt për aktorët e humorit Kosovë. Po unë ta thash dhe rrugës, për shkak një personaj me cilin unë edhe kam punu vetë edhe kam pa duke lytë është Vedati. I stupcave. Kam respekt për atë, se për Simoni folim si ishim këtu, po meqense jemi këtu, po dalim jashtë kësaj. Që përshëndesim Vedatin, se kemi. Ja, studio, po përshëndesim edhe Vedatin, sigurisht edhe ky thuja më remë. Me Vedatin? Që ka lutur me Vedatin. Osmanin më sonë. Osmanin, se po momentin, se atë tjetër nuk e njoh. Po. Kemi punuar me të dy këto, po mendoj se Vedati është çik më si thosh më personazhi aty në atë grup. Po. Dhe kam respekt për atë. Simon, kam respekt edhe për ti, po diskutim po, më qesëm kërkove një emër. Po, Simon, për ty? Dil nga studio Simon. Po, dil nga kjo studio. Po, po provoj me dal, po ty po të ndresa me ditë, kush me dhone që është... Për ty, për shi e tonë e burë, zë më dhone që është ashtu. Ok, haj që po thamë Gen Zeneli. Oshtë i mirë, ka punu konstant. A më dinë se mi ba dy materialet mira një jetë, ose dy projekte mundet 15 vjetë i nëzat dy projektet mira. Po me metë për çdo javë, 2-3 numra humori, për çdo javë me kriju, për çdo javë me shkru, për çdo javë me interpretu, për, a më dinë, personaje, qindra personaje kanë zjerë në skenë, sidomos koha kur kanë vëshbelsh, është punë shumë është të madhe. Me dalë me e bo një projekt në vetë, është krejt në regull, angazhon ekip të madhe, angazhon staff të madhe, dikush të banë skenarin, dikush kostumografin, dikush grimin, dikush i banë krejt. Tash punën që e bojnë këta, janë mu marë shremë, janë 18 vjetë, sa 18, 19, thaj na për çdo javë, apo din, i kanë 2 muaj ditë verë, po shemë për ndryshi, janë konstant të prodhu humor. Edhe... Që nuk është pak? Ja, është pak, nuk bëhet. Edhe çështja është këtu se ne e dim gjithë se si është kjo punë, se edhe ju keni punu një emision për javëshme dhe Simoni. Po, absolutisht. Pra, është një fushë e prekur nga të tre neve të paktën këtu, edhe është e pa mujtur me bë një gjë që t'i pëlqejë gjithëve. Është e pa mujtur. E pa mujtur, baj diellë se për zemër. Atëherë ti mundosh me dhënë më të mirën tonë se ajo që del. Edhe mundësisht si thosh me bë punën edhe të tregut. Se të bësh javë për javë do bë punën e tregut. A me bë si thot Simoni, me bë një herë në vit. Atëherë ke kohë me ul, me punu, me leqit, me thonë, me heq, me vu, me shkru edhe herë. Atëherë ke kohë shumë, për me nxjerr një produkt shumë më të mirë. Ama, javë për javë, nga 2-3 gjëra në javë, është shumë. Është shumë problem. Java vjen shumë shpejt. E di, ushtem po rrobat një ditë. Për i ditë vjen java, a din edhe s'ke, është pa mundur. Po atje në te edhe te apartamenti edhe te klanifonia keni marr femra të bukura aty, keni pas. Po. Pse jo për shkakun me morra edhe në erë edhe me Lisën. Ishte mirë na tre. Melisa është e mirëpritur ku të doj. Ku në Kalifornia? Në Kalifornia pa diskutim fare është e mirëpritur. Audicionin e ka dhënë do të më japet.
Urdro? Audicionin. Po. E ka dhon pitoshtit, a duhet me hi prap. Ja, duhet me hy në audicion. Cilat janë kushtet? Sa është ndryshe skena e Sadris, është ndryshe skena Kalifornis. Po, a? Cilat janë kushtet që duhet me plesu? Jo, s'ka, si gjo, a, për si aktorët, po. Apo si eftume, kështu, po, si vajzë. Si eftume, po. Si aktorë është tjetër gjo, se si aktorët, kushtet, s'ka kushtet. Mi afton ditë interpretoj, të ketë, po them, një karakter të vetin që dita bëj mirë, e kuptem. Mundësisht tjetë një karakter që s'është aty prezent. Po që tjetë një vlerë shtume për spektakl. Realisht edhe ju aktor mini me ndërtim, veç ndërtoni karakteri, ju ndërtesa. Ndërtoj në i shemin, si ndërtoj prap. Po, si ndërtojt karakteri jull, me që jemi të karakteret. Ti do nga nga profesionale. Po dhe, për çdo i ri që përna ndjek edhe ko që më morë me aktrim burë. Me aktrim, okej, atër aktori ka dy imaginata. Ka një imaginat riproduse dhe një imaginat kryuse, ka dy copë. Mbi këto dyja funksionon çdo lloj aktori në planet. Ose e riprodhon, pra një diçka që ti e ke pa në jetë. Ke pa një burgaxhi, ke pa një pastrus, ke pa një polic, ke pa diçka, dhe ti ose riprodhon atë person, ose bashkon 2-3 element nga persona të ndryshëm dhe i fut te një lëkurë. Ose ti shkon drejt karakterit duke e kriju komplet. Një qenie që s'e ke pa as e ka pa njëri. Ose se ke pati të pakën, se s'ka rëndësi mund të ketë pas Simoni, po se ke pati. Për shembull, të themun ty kryon një mjek. Ti mjek për shembull s'ke pa kur në jetën tënde vetë. Po. Por me ça? Imagjinatën. Pra, me imagjinatën. Tash ti këtu nis e gjitha. Atëherë, mbas karakterit ti shkon edhe drejt rrethanës. Sepse ti do marrësh një vështirësi sociale, një handicap shtetëror, diçka e tillë, dhe e lidh dhe bashkëngjitet kështu ndërtohet një karakter. Një karakter, po. Pastaj varet sa gjatë do më majt. Po, edhe imitimet janë pjesë shpeshherë. Imitimi është tjetër gjë. Po, janë pjesë shpeshherë e Kalifornisë edhe po. E spektaklit. Imitimi është edhe shumë i rëndësishëm i humorit. Cilin e imiton ti më së miri, Jol? Kine politikan që imiton më shumë? Unë s'kam imituar asnjëherë, po thuj se unë nuk e kam si thosh element fort imitimi, nuk para imitoj personazhe të caktuar. Po na një çetë ti. Kam bë, po them element për afërt me X politikan. Kështu që kur kam dashur me bëj presidentin e Republikës, kam bër kushrinin e presidentit, sepse un presidenti se imitoj do t'i lirë metën, po kam bë kushrinin e presidentit për me dalë te presidenti. E kupton? Po sepse se ja një kushërëta? Jo kushrinin si personazh, po si person konkret. Po si personazh. Pra kam ndërtu një person për afër për me shpreh. E cili është kushërini i lirë? Po jemi Danes Meta, ka është një që mundohet me bosi lirë Meta, po edhe jam presidenti thot de facto i po. Pa është një personazh që po çish është ai? Që kujton se është presidenti që i thot popullit që është presidenti në të vërtetë. Po çfarë çego domon cilat janë? A mos më ai bë pak po. Karakteristikat janë pra që është ti njësh me ky si liri. Është po hajt bë, a mos më ai bë. Po është ja ky që bëjun tash është po duhet mu bë, duhet mu rregullu. Pra të ndëruar pra, fal total sepse ka marr element i lirë metës dhe i kam futur te ky personazh. Se duhet më njohë se dhe i lirë metën e çikse. A jep lirë metën? Pak po. A njeh pak, po si ti atë vonti. Prezident ka qenë i Shqipërisë. Po si e njeh pak mos atë. Lirë metën më njeh pak. Kryetari i Partisë Lirisë, është ai? Po pra. A ne të thashë një? Se një personalisht burë, një është. E ke posa musafir të emisionit e një shumë i, po e gore, po. Shkohet drejt karakterit dhe personajit, për mendimin tim. Ta shi ka lëllë e mënyrës dhe metodash. Simon? Ti shkohet ramushi me imitu partë. 3-4 karakteristikat, mira, 2-3 rrethonat, mira. Qka imitën ti? Tani imaginatë, na, nuk kam imitu asë njëherë. Nuk di. Jo. Qa imitimi nuk është, Simon, imitimi nuk është qka imitën ti. Imitimi është dhunti. Ta dhona i lart, nuk mus ma ka dhona ti. Po Simoni dhe më imitu. Bile nashta ja. Bile nashta një krijuesit, mos i thuj kurrë më imitu se kurrë s'del mirë, ose nuk imiton kurrë mirë. Nëse je mrena krijues, nuk je imituesi i asnjëherë. Çe jesh mos më imitu fort. Mirë është mos më shumë më imitu hiç. Atëherë është dhonti, njëri që imiton është dhonti. E ka dhonti edhe apo nëse e punon shumë edhe profesionalizon edhe e bën më le, e bën më natyrshëm. Përndryshe
Jemi minutat e fundit, i kishmi dhënë pak hapësirë. Erdhën në fund? Po, shoqër. Edhe Melisa i kishmi dhënë pak hapësirë. Melisa kishte pranuar me Post Dairal, pse jo me cigare, me Zambipo, ose me Simonin ose me Julin. Nëse më kishte ofruar si ofertë, pse jo atëherë? Bani jam ofertën, çeku e ki. I thash pra, ka, është e ka derën hapur. Po jo e ke derën hapur, po më ha numrin e telefonit njërit me orë. Numrin e telefonit. Se ti di apo sikur këta që thirrin vllavën e madh në Zvicër kur shkon atje se çel telefonin. Ah, pse ashtu jam unë? Po, ja, ja, si, po. Simon, kur do që më shumë knatësi e kisha pranë. Vetëm mos hedhin foton në Instagram. Kur do që e kena një se na vjen një personazh. Jo e kena e Simon, po më mor njërin. Kur do që se më xhavi valos nuk ka klipi është mbi umbrës, ka zënë njërin pas rraj. Kur do që na vjen një personazh. Ai jeton borë vesh. Jo mundet më u përshtat me gjithë shef. Po. Faleminderit. Skeçin e rrodhës. Po tash nuk e dish akoma kënd skenore skeçin e rrodhës, po nuk mundam me shpik. Gjerani me telefon. Na nuk mundam me shpik me vendosni famën aty nëse nuk është para po në famën. Për ndryshe po në çat moment që kam na vyt në famën e bukur në skenë që kam ditë më u përshtat kjo është ai personazhi 100%. Faleminderit shumë. Jemi në minutat e fundit, kanë një mesazh për fund. Si mos keni parë, jam në telefonin. A do të dashur mesazh me shumë me telefon? Jo, kështu. Po mesazh me qenë se është në emisioni i parë për vitin 2023 apo jo. Po valla. Është i parë, atëherë ne urojmë mirë gjithë shqiptarëve të Shqipërisë, Kosovës edhe kudo që ndodhen, gëzuar vitin e ri, paqen sa më shumë festa, begatin, familje, etj, etj, familja shumë e rëndësishme. Çdo e tjerë tjerë çka janë apo më ditë? Familja është më e rëndësishme. Apo të shëtë tjerë tjerë. Familja, shneti këto janë dy më të rëndësishme, ato tjerë shkojnë në vit pastaj. Edhe Sadri, kam dhe mesazh për ty. Do psovë vëllai. Po ç'më do psovë? A më tha ke mesazh, kjo mesazh jam ti po si dush. Po ç'ish më do psovë? Ç'ish më do psovë? Po me up killet. Rinald. Ç'ish më? Na mos rri poshtë. Domethënë me durr përpjet, a? Po, po, as dash pikë pastaj. Aha. Se për prej sa erë unën, ashtë të kena orë mojët unën, se prej këtë 3-4 erë prej unën të full. Kush? Ti. Simon? E pas që faqin e vardë, ju falë zotë shnetë, ju rritë zotë i vlasë dhe të babë e nani ma dhe zërë, shajtë e shenu, shajtë e shenku, lëmë një zërkërështë, ati kofshin falë, kisha së më qëtë i shala. Shahadit e në rëvëm në e po, loj, Allah, Muhammed e Rasullullah. Bravo. A ki mesajnë atë më dëpsu në? Dëpsu se është për të njërën tonë, besëm. Po qysh, s'po moj. Pasha zotet, bile kujon. Shko, bile kujon, shko në dërbung, ose shko të body care, Simona, mund është 20 kila me t'u. Ose ha më pak edhe më shumë. Po, është atë ljuhen që e bënë marët. Ha më pak dhe luj më shumë. Melisa, qka për fund? Luj shah, po përbën me luj shah ma shumë ndikon sporti, tojnë është mirë. Po, bët lot putë. është shumë i mirë. Falum. Basë është fillimi vitit ju kësharu gjithë dhe një vetë mbar edhe me shëndat, që është sa një maj por shëndetit ta një vind tjera të më randë. Falim dherit, për fundja kështë milion me mbyllë, Ilbera Smonit, basë mirë i kjo e mbyllë. Si zemër qiftelia, sa e male, të Shqipëria, e dhe këtua. Kabinot pikon sija, dhe me sheku jam shqiptar. Dhe kur mane ti mlaj mora, o pera dhe e si amora. E kur mane ti mlaj mora, o pera dhe ka e si amora. Qama tani bia bia është Kosova, Shqipëria. Resi zemër qiftelia, osa e madhe Shqipëria. Faleminderit Julian Deda, Melises edhe Simonit. Faleminderit publikut, Ilberit. Natën e mirë themi shikuesve, kaq të personte, shimi javë tjera. Për fundi alo Ilberit me mbyll. Ilber. Pas pasin e vojnë. Në një kongë dhe lëbjeri. Po për fund një lëbjeri. Fakjë, va!